Përshëndetje. Jepi një gruaje këpucët e duhura dhe ajo do të pushtoj botën, thoshte Marilyn Monroe. Në fakt, në kohët e sotme, ku afro 61% e njerëzve, mendojnë që pamja jashtme ka shumë rëndësi në të përditshmen dhe produktivitetin e tyre, sot mendohet ndryshe. Pamja e jashtme, ndërhyrjet që bëhen në fushën e mjekësisë estetike, trajtimet të cilat janë të një game shumë të gjerë, por shtohen gjithmonë e më shumë. Dhe të vendosura në duar të gabuara, apo në duar profesioniste, pa tjetër që bëjnë diferencën. Për mjekësinë estetike do të flasim në pjesën e parë të shëndetësi në RTS NHD, por fillimisht shohim të rejat më të fundit nga shkencat mjekësore. Kryemjeshtrit e shahut shpesh konsiderohen si mishërimi i të menduarit shumë për para, por a mund të mësojnë të tjerët me një sasi modeste praktike që të paramendojnë më mirë? Në adresimin e kësaj pyetje, një ekip shkencëtarësh nga New Yorku kanë krijuar një model llogaritës i cili zbulon aftësinë tonë për të planifikuar ngjarjet e ardhshme. Puna përmirëson të kuptuarit tonë për faktorë që ndikojnë në vendimarrje dhe tregon se si mund të rrisim aftësitë tona të planifikimit përmes praktikës. Ushimet e shpejta përveç se ndikojnë në peshë, duket se dëmtojnë edhe gjumin ton të thellë. Në një studim në një universitet në Uppsala, pjesëmarrësit e shëndetshëm konsumuan një dietë të pashëndetshme dhe të shëndetshme në mënyrë të rastësishme. Pas dietës më të pashëndetshme u pa se cilësia e gjumit të thellë në pjesëmarrësit ishte përkeqësuar, krahasuar me ata që kishin ndjekur dietën e shëndetshme. A mund të jetë një dietë moderuar me proteina eliksiri i lakmuar i rinis? Për t'ju përgjigjur kësaj pyetje, studiuesit kanë ushqyer me dieta izokalorike me sasi të ndryshme proteinash mint meshkuj të rinj dhe të moshës së mesme. Ata zbuluan se mint ishin metabolikisht më të shëndetshëm kur ushqeheshin me dieta me proteina të moderuara. Këto gjetje mund të ofrojnë njohuri të vlefshme në zhvillimin e ndërhyrjeve ushqyese dhe përmirësimin e shëndetit metabolik tek njerëzit. Zakonisht i përdorim ultratingujt për të fotografuar organet dhe indet dhe për të kontrolluar nëse ato janë të shëndetshme. Por një ndryshim i lehtë i mjetit mund të çojë në trajtime për sëmundje të caktuara sipas shkencëtarëve. Konkretisht, stimulimi intensiv i shpretkës me ultratinguj duket premtues në reduktimin e shenjave të inflamacionit. Gjithsesi është një studim i testuar deri më tash vetëm tek mijë. Një ndërprerje e shkurtër do të flasim për mjekësinë estetike në pjesën e parë të shëndetësi. Kam kënaqësinë që të kem të ftuar në studio, pikërisht për mjekësinë estetike, e cila në një farë mënyrë është kthyer në kryefjalën e ditës, për mirë apo për keq. Një kolege është mjeke dermatovenerologe, doktoresh Brunilda Bardhi, edhe presidente e ASCAT-it, shoqatës së parë shqiptare të dermatologjisë estetike. Doktoresha, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, Eriona. Faleminderit për ftesën. Mjekësia estetike, e folur, e përfolur, e diskutuar, e anatemuar, e mbështetur, shumë flitet për mjekësinë estetike. Pse ka marrë këtë vëmendje kaq të madhe? Çfarë ka ndodhur me njerëzimin? Atëherë, pa diskutim, duke qenë se jetëgjatësia është më e lartë, mënyra e të jetuarit, lifestyle-i, të ushqyerit, një pjesë e mirë që e kanë kuptuar të ngrënit të shëndetshëm, të bërit të ushtrime fizike, të menduarit pozitiv, dhe natyrisht shfaqja e këtyre mundësive të mjekësisë estetike për të dukur bukur, natyrisht ndikon shumë mirë, por janë bërë dhe studime që personat të cilët kanë një aparencë më të bukur në krahasim nëse janë dy persona që konkurojnë për një vend pune dhe kanë një CV pak a shumë të njëjtë, një person që ka një aparencë që është më i tërhequr për syrin, ka mundësi që të marrë të vendin e punës. Për çdo gjë ka një histori. Ne jemi në boom. Është një situatë që do vazhdoj, do evoluoj në gjykimin tim, por edhe në gjykimin e trendit drejt të cilit është sot njerëzimi. Po si ka nisur mjekësia estetike? Ka një historik të vetin kur u kujtuan njerëzit për pamjen e tyre, apo e kanë menduar gjithmonë pamjen e tyre? Pa diskutim që njerëzit që në kohën e Kleopatrës, ne e dim që bënd ato banjat me efektin peeling, acidin laktik, apo përdorimin e lapsave e thëngjillit,
Pa diskutim ka një rëndësi shumë të madhe dhe ka evoluar, por mjekësia estetike moderne ka filluar që me aplikimin e lazerve, të cilët lazer i parë shpikur në vitin 1960 dhe në 1970 ka pësuar atë bumin e vetë dhe duke ardhur dhe duke u përmirësuar qoftë në pjesën mikrokirurgjikale, e cila përdorin mjekësinë estetike për të hequr, për të prerë, apo për të abrozuar, apo qoftë në mjekësinë estetike për trajtimin e rrudhave, njollave kafe, apo problematikave të tjera për t'i dhënë një pamje më të bukur, pra për të stimuluar kolagjenin dhe për t'i bërë njerëzit të duken më të rinj dhe më bukur. Dhe natyrisht mbi 30 vjet gati ka përdorimi i botoksit dhe i fillersave të cilët kanë filluar që me aplikimin e parafinës që në vitin 1892 dhe më vonë aplikimi i fillersave që ka rreth 35 vite, që janë përdorur për të rregulluar pamjen e jashtme, kryesisht të fytyrës, sepse përdoren dhe për të rregulluar pamjen e trupit, por dhe të fytyrës, por duke qenë se në fytyrë përdoren më shumë, kanë filluar me përmbajtje sintetike, semi-sintetike dhe duke u afruar sa më tepër naturalis, pra me acidin hialuronik apo me biostimulusit për të stimuluar kolagjenin e vetë personit në mënyrë të tillë që t'i afrohemi naturalis. Nëse më përpara ka qenë volumetria, pra po t'i shikoj njerëzit më parë ishin shumë të fryrë, dukeshin si tullumbace, me ato buzët e zmadhuara që thoshin si buzë e rosakut, tani të paktën mjekësia estetike dhe mjekët profesionist, dermatolog, të cilët merren me këtë fush, por dhe një pjesë e mirë e kirurgëve plastik, pasi kush e njeh më mirë se këta, pjesën e jashtme, qoftë të fytyrës, qoftë të lëkurës, apo anatomin, dhe natyrisht, tani ka ndryshuar ajo paradigm nga pjesa e volumetrisë, shkojnë tek efekti lifting, pra lifting jo kirurgikal, që ti të bësh një ngritje, por ripozicionim të indit diamor, pasi me kalimin e viteve në efektin e efektit gravitacional, kolageni humbet elasticitetin, pra paksohet, acidi hialuronik çdo 10 vjeçar humbet. Atëherë ne këto duhet t'i rizvendësojmë në mënyrë të tillë që të krijojmë një pamje të pëlqyeshme, por dhe natyrale. Pra, tashmë fokusi nuk është më që ti të dukesh shiko se un kam bërë diçka, por fokusi është që shiko, un duhet të rregulloj cilësinë e lëkurës, të rregulloj elasticitetin, tonicitetin, ngjyrën, pra rregullimin e njollave që lëkura të jetë sa më e njëtrajtshme, pra ti të dukesh një njerëz i kuruar. Ky është dhe thelbi, të dukesh bukur dhe natyral. Më qartë. Atëherë, un nuk preferoj që ne ta diskutojmë mjekësinë estetike, sikurse për të rritur numrin e shikimeve merren personazhe të caktuar, të njohur në publik, të cilët kanë bërë ndërhyrje dhe pastaj mjeku specialist thot ka bërë këtë, ka bërë këtë, ka bërë këtë, tregon me një lloj krenarie, domethënë, jo punën e vet atë të tjerëve, por me një lloj krenarie zbulon se çfarë është bërë mbi një individ. Unë do e vë veten në këto momente në pozicionin e një njeriu i cili është i dyzuar. Ta bëj unë mjekësin, të shkoj unë të mjekësia estetike në duart e dermatologut dhe ju thatë, ka ndryshuar mjekësia estetike, ka ikur nga volumetria, tani shihet multidimensionale. Por unë u them, doktoresha, unë shoh shumë volume që qarkullojnë rrugve, edhe ne i paragjykojmë, i diskutojmë, fryrje buzësh, fryrje mozash, denaturime të tipareve, edhe personazhe të caktuar, aqsa janë personazhe që dalin si kanë qënë për para, si janë për mbrapa. Po për këtë çfarë thonë ju, doktoresha? Atëhere, unë mendoj që gjëja e parë është ndërgjegjësimi dhe rritja e kulturës mjekësore. Njerëzit duhet të ndërgjegjësohen, duhet të shkojnë te mjeku specialist, sepse ne themi gjithmonë, mjekësia estetike nuk është hobi, është një profesion. Çdo kush mund të shikojë apo femrat, sidomos vajzat e reja, kanë dëshirë u pëlqen e bukura, po kjo nuk do të thotë se ti sheh në YouTube apo shikon në Instagram dhe duhet të marrësh shiringën dhe t'ja injektosh dikujt apo të gjesh një material, sepse në fund të fundit ti ke një përgjegjësi morale dhe një detyrim, sepse ne mjekët
Natyrisht, kur na vjen pacienti, kemi për detyr të shpjegojmë se çfarë është, çfarë po bëjnë, çfarë është ky materiali, a është një material që dëmton shëndetin, sepse në fund të fundit shëndeti është i pari dhe i dyti për ne vjen bukuria, sepse çdo pacient që vjen, shpesher kur i pyese në klinik, çfarë materiali ke futur, nuk e din shumica 90% nuk e din se çfarë materiali kanë futur. I pyese ai mjek që ka qenë që ke bërë këtë trajtim, ka qenë mjek dermatolog, mjek kirurg plastik, përsëri thot, ka qenë në një qendër estetike, ka qenë në një parukeri, dhe nuk kanë informacion. Normalisht, do pacient duhet të ndërgjegjësohet. Ku shkon duhet të shikoj që mjeku ka një licencë, është i licencuar nga urdhri i mjekut. Ka bër arsimin e dur, sepse ne mjekët dermatolog bëjmë 10 vite. Dhe për mjekësinë estetike ti duhet gjithmonë të jesh i updateuar, të futesh gjërat e reja dhe natyrisht duke ja u ofruar pacientëve tan më të mirën. Vërtet unë shikoj edhe mjek të tjerë të fushave të tjera, nuk jam kondra, pa tjetër se kam bërë mjekësin, por në botë ti duhet të bësh një akademi, 2 vjeçare të paktën. Dhe aq më keq kur ti je një qendër estetike apo një parukeri, të cilët aplikojnë dhe duke bërë reklama qoftë në Instagram apo dhe në për televizione. Njeriu duhet të ketë ka dhe një moral në këtë mes, ti nuk mund të marrësh në qafë njerëzit, se ti ke dëshirë, apo ke shef, apo ke disa lekë të cilat do të hapësh një biznes, dhe të hapësh një biznes duke ofruar njerëzve diçka që ti nuk je i trajnuar për këtë punë. Shumë mirë, unë tani po vëzë një tjetër pozicion. Po marrë pozicionin e ati individi që ju i thoni nuk je i trajnuar për këtë punë. Dhe po them, po pse çfarë ka? Marrë një gjilpër në dorë, injektojnë portret, shoh videot aty në YouTube ose në Instagram edhe u bë, buzët dolën shumë bukur, moza dolën shumë bukur, hunda dolën një mrekulli. Çfarë ndodhi? Dhe çfarë mund të ndodhi? Atëherë, ka komplikacione të cilat ti atë person mund ta lësh për gjithë jetën me dëmtim të përhershëm, që mund të shkaktosh vdekje të indit, mbyllje të enëve të gjakut, sepse, për shumë nëse themi me botoxin që janë të rikthyshme, por shpesher dëmet të cilat që ti shkakton një pacienti aq më tepër me fillers, apo dhe aplikimin e fijeve mund të dëmtosh qoftë enë të gjakut, qoftë nervat, dhe shpesher ka nga ato që janë të pa rikthyshme. Atëherë, nëse ti ke dëshirë dhe do të aplikosh, duhet marrësh përsipër dhe komplikacionet e këtij personi. Nuk mund t'i delegosh, sepse ka një përgjegjësi të cilët ti duhet të përballesh me ligjin. Është një ligj i kozmetikës që thuhet që injeksionet duhet i bëjnë njerëzit të cilët kanë mbaruar shkollën, universitetin. Atëherë, si mund të marrësh ti një shiring dhe ta injektosh? Ku e gjen të drejtë? Atëherë ka një ligj i cili duhet të zbatohet. Ti që nuk ke këtë arsim, ke dëshirë të marrësh një shiring se të pëlqen dhe ja injekton dikujt. Atëherë ka duhet të përballesh me një ligj, që është, mendoj, që këtë pastaj kalojmë në anën tjetër, është pjesa e instancave të cilët kanë një detyrim, sepse unë jam mjeke dhe ti je estetiste dhe i ofron pacientit diçka të cilit ti nuk duhet t'ja ofrosh. Por kur shkakton këto komplikacione, ku e çon ti pacientin të cilit i aplikove këtë lloj trajtimi, apo do e lësh në mes të rrugës? Ke përgjegjësi që ti e bën këtë pacientin dhe i merr lekët apo vetëm bën një biznes dhe nuk e ke një përgjegjësi profesionale? Në qartë. Kam një pyetje tjetër. Prapë si vështruese asaj që ndodh. Shumë volume e rritham, është një çike dhe elementi i kulturës tonë. Ne jemi vend postkomunist, më të prirur nga vendet postkomuniste. Rusia, Ukraina, me kulturën e tyre të mbi injeksioneve. Këto goca të vogla që ju na thatë, në mosha, kaq të reja, që mbi mbushen në produkte, do ndodhi ndonjë gjë me to, le të themi, në 5-10 vitet e ardhshme? Po marë portretin e Donatella Versace-s, për shembull, që është simboli i keq transformimit, por me produkte të një tjetër tipologjie. Çfarë presim ne të shohim? Me gjithë to shiringa, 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 pa fund.
Ne kemi një shprehje në mjekësinë estetike që themi less is more, që do të thotë duhet të vësh sa më pak të jetë e mundur dhe atje ku duhet. Është si puna një skulpture që ti në detaje të vogla bën atë ndryshimin dhe rregullimin. Shpeshherë thonë që hëse është një enzim dhe mund ta shkrim. Normalisht, materialet të cilat janë semi-sintetike, apo sintetike nuk ikin asnjëherë, minimalisht 60% ngelen në fytyrën tonë. Ka nga ato të cilat mund të hiqen me kirurgji, ka nga ato që nuk mund të hiqen asnjëherë me kirurgji. Pra as kirurgjia kur i thon nuk të bën derman, nuk të zgjidh punë. Prandaj, un doja të tërhiqja vëmendje sepse nuk dua ta kuptojnë sikur është si sulm, por doja të bëja një tërhiqje vëmendje dhe të ndërgjegjësojnë sepse jo çdo gjë është Instagram, jo çdo gjë është red carpet, sepse në fund të fundit një njeri duhet të ndërgjegjësoj dhe duhet të di se çfarë po i fut kësaj fytyre. Dhe këtë informacion duhet ta marr tek mjeku specialist, sepse kush është ai që ta jep më mirë? Unë jam mjek specialist dhe ta jap, mbaj përgjegjësi për atë që them, madje edhe ti kur vjen, unë në çdo shiring kur bëj injeksion, është një numër serial e cila tregon që kompania është një material i certifikuar dhe i aprovuar i cili nuk të dëmton, pra është biokompatibël me lëkurën tënde. Prandaj, gjitha këto shpeshherë dhe këto materialet migrojnë në fytyrën tonë, migrojnë deri 1 cm, pra ndryshojnë ripozicionimin. Dhe nëse ti nuk ke informacionin e duhur, nuk updatohesh, si mund ta dish ti se ku duhet të ndërhysh, se çfarë duhet të bësh, çfarë materiali duhet t'i futesh, çfarë masazh duhet të marrësh ti për këtë pacient, sepse nuk është vetëm merr një shiring edhe injekto. Problemi është nëse ky pacient ka pasur një injekcion më parë, ti do bësh një ultrasound që të shikosh se sepse me ultrasound sot bëhet harta e fytyrës, sepse ne jemi të vaskul. Ultrasoundi ekoja aq siç e bëjmë për abdomenin, për barkun që shikojmë organet, tashmë përdoret shumë gjë sidomos në mjekësinë estetike për të parë se çfarë materialesh ka injektuar dhe ne shohim nëse është një gjithë Europën dhe në Amerikë po e përdorin dhe natyrisht tani dhe në Shqipëri dhe shikohen nëse çfarë materiali ti ke brenda në fytyrë. Dhe shpeshherë kur kanë materiale semi-sintetike apo sintetike, ne nuk rekomandojmë që ti bëhen injeksione. Dhe sidomos që kanë injektuar më parë që shkonin me çanta në përparukeri dhe injektonin sidomos në zonën mes vetullave dhe po të shikosh njerëzit i kanë të ngritura apo kanë të krijuara granuloma apo irregularitete apo cikatrice. Pra të gjitha këto kanë ardhur e para një njerëzit nuk kanë pasur kulturë mjekësore dhe dy persona të cilët nuk kanë pasur trajnimet apo shkollimin e dur kanë aplikuar këto trajtime. Prandaj, unë do sugjeroja që njerëzit siç është në gjithë botën, por dhe Ministria e Shëndetësisë, e cila ka një ligj, ndoshta duhet të ketë një inspektoriat që të bëjnë kontrollet e dura sepse jashtë, njerëzit doktorët që injekton janë klinika mjekësore, të cilët janë mjek me licencë dhe nuk do të thotë ti jesh vetëm thjesht mjek një licencë mjeku, por nëse nuk je dermatolog apo kirurg plastik, duhet të kesh bërë të paktën një akademi të mjekësisë estetike. Unë madje tani isha në kongresin e 5 kontinenteve në Lisbon, ku drejtoja një sesion për mjekësinë estetike dhe po më thoshte një koleg që është në Rumani që ata në Ministrinë e Shëndetësisë kanë një komision i cili ka krijuar një ligj të tillë që dhe kontrollon se kush e aplikon mjekësinë estetike. Madje ata në Rumani kishin që as dentisti nuk mund ta aplikonte. Pra, duhet të jesh mjek dhe kryesisht i specializuar për këtë punë që të bësh aplikimin e mjekësisë estetike. Pra, unë mendoj duhet të jetë një koordinim shumë i mirë dhe unë mendoj që shoqata është zëri i të gjithë mjekëve specialist, i cili tërheq vëmendjen, pasi mjekësia estetike është një deg e re në Shqipëri, pavarësisht unë kam 22 vite që aplikoj, por tashmë unë shikoj që këto 3-4 vitet e fundit në çdo 100 metra ka një qendër estetike apo një parukeri apo një klinik dhe të cilat duhem parë se çfarë. Ti linim vetëm farmacit. Jo, nuk. Jo, edhe kërkesa edhe farmacit kërkojnë që të trajnojnë sepse ne shikojmë kërkesat që kanë që duan të marrin pjesë. Lazerat apo ato aparaturat që përdoren për qëllime estetike janë një tjetër fush e mjekësisë estetike. Dhe ju e thatë që ishin gati pararencit e këtij specialiteti të rinë në mjekësi. Edhe ato i gjejmë të përhapur gjithandej. Kanë efekte anësore në qoftë se aplikohen, do më thënë, edhe nga duar jo mjekësh?
apo dhe ato ngelen strict medical device, aparatura mjekësore dhe e duan atë dorën, apo në mos dorën survejimin e mjekut? Pa diskutim, po të shikosh, qoftë lazerat, qoftë injekcione dermale, fillersa dermal, shkruajnë, madje dhe pilin kimik, ku krahalon 1% të caktuar, shkruhet medical device, tani çdo njeri ku lexon një medical device, pra një pajisje mjekësore, thjesht logjikisht e kupton që ajo është mjekësore dhe duhet të aplikohet nga staf mjekësor i trajnuar. Që kur futesh në dhomë, ku aplikohet lazeri, duhet të ketë një shenjë që paralajmëron kujdes, sepse aty është një lazer që aplikohet, duke filluar që nga dëmtimi i retinës, që nga dëmtimi i kornes, që nga dëmtimi i djegjeve që mund t'i shkaktojnë pacientit, që nga reakcionet inflamatore, që nga pigmentet post-inflamatore, nga mos vënja e dur e energjisë për shembull, sepse fototipe të ndryshme kanë aplikime të energjive të ndryshme, sepse shikojmë, po shkoj të bëj një heqje të qimeve. Okej. Trajnimet nuk mund t'i bësh vetëm tek kompanitë të cilat shesin lazerat. Trajnimet duhen bërë nëpër klinika ku ka mjek profesionist nëse do ta mësosh tamam si duhet një aparatur e cila është mjekësi estetike. Pasi çdo vit dalin aparaturat dhe tani dalin dhe aparatura hibride të cilat kanë disa gjatësi vale në të njëjtin trup dhe ti duhet të aplikosh, që do të thotë, ti duhet të dish të zgjedhësh fototipin e lëkurës. Si mund ta zgjedh një estetiste fototipin e lëkurës dhe energjinë që ta përshtasin. Normalisht kur është për herë të parë një pacient, ne zgjedhim energjinë dhe bëjmë dy teste në energji të ndryshme që të shikojmë se si reagon një lëkurë. Dhe në varësi të energjisë që ne shohim se si reagon lëkura dhe syri dermatologut natyrisht bën 10 vjet vetëm mjekësi dhe dermatologjitë plus specializimet e mëtejshme. Atëherë si mund ta arrish ti të dallosh kur kjo është një shenjë që e cila duhet ulur kjo energji apo duhet rritur kjo energji, sepse ne na vinë me djegje, me njolla, pacientët, madje edhe vrima. Unë kam parë një tatuar që më ka ardhë një paciente në klinik, që e cila i kishte bërë ke një estetiste dhe natyrisht i kanë tabelat më të mëdha se unë që jam specialiste 25 vjet dermatologe, duke bërë lazer, duke bërë reklama në Facebook, në Instagram, që bën madje dhe trajnime, që është për të vënduar në kokë, dhe kur më vjen ajo paciente me një tatuazh e cila ishte bërë gjak dhe cikatrice, është e tmerrshme se si e para një pacient thjesht edhe mund të mos e di, po si mund të shkosh ti dhe katandisësh pastaj me cikatrice dhe me denatyrime dhe me shenja të cilat është shumë e vështirë dhe mjeku specialist të i rregullojë më pastaj, sepse janë gjëra që ti kur shkon në dermën retikulare janë dhe disa dëmtime të cilat ti nuk arrin dot, apo do duhet ndërhyrje e mjekut kirurg plastik që të rregullojë ato dëmtime të cilat ti ka shkaktuar dikush që nuk e njeh këtë shkencë, sepse lazeri është shkencë, kimi, fizik dhe biologji. Dhe natyrisht duhet të jesh dhe mjek që të dish ndryshimet biologjike që ndodhin në indë. Okej, ndërkohë nisur nga fakti që mjekësia estetike është mjekësia kushtueshme. Po, kushton. Edhe është një mjekësi që është zgjedhur të jetë e përsëritshme, pra procedurat kanë diversitet, por duhen riaplikuar për të mbrojtur pacientin, individin. Me të drejtë, dikush mund të thotë, por ju mjekët jeni të shtrenjtë, më mirë të vetet tek ajo e Instagramit, injektusja, nuk po gjej term, domethënë. Si thotë anglezi, atë shprehje nuk kam aq i pasur sa të blej gjëra të lira, që do të thotë, produktet cilësore kushtojnë. Ashtu si një brand, që ti shkon blen një fustan brand që kushton, unë e shikoj, ato mund të blen një fustan apo një çantë 300 euro apo 500 euro dhe për fytyrën shkojnë te parukeria apo estetisti. Kjo ka të bëjë me shëndetin në radhë të parë dhe e dyta me bukurinë. Nëse ti do vësh një material jo të certifikuar, një material jo të mirë, do kesh dhe efekte anësore dhe komplikacione. Dhe këto komplikacione pastaj janë komplikacione të cilat mund të zgjasin dhe me vite, sepse shpeshherë mendojnë që nëse unë bëra trajtimin dhe nuk më dha momentalisht, jam bërë studime dhe review të shumta të cilat dhe pas disa vitesh ka komplikacione. Dhe shpeshherë nuk u shkon as mendja se
nëse ti nuk je mjekësi, do shkojmë mendja që këtë komplikacion ti mund ta kesh para disa vitesh që ke bërë një lloj fillersi, i cili mund të ketë qenë një semisintetik dhe ti nuk e di fare. Madje as nuk të kujtohet që ti e ke bërë para disa vitesh atë lloj trajtimi. Pra, shpeshherë kur na vjen një pacient, ne marrim një anamnezë të hollësishme. Dhe pastaj, nëse ti do një mall të mirë cilësor, pra një produkt cilësor, i cili zgjat më tepër dhe risku i efekteve anësore është i pakrahasueshëm sepse janë kompani prestigjioze dhe të licencuara dhe në këtë rast mendoj që ne në Shqipëri kemi kompani të cilat kanë futur produkte të mira, por ama unë nuk e di pacientet të cilat kanë bërë semisintetike ku i gjejnë këto produkte që i fusin në fytyrë. E qartë. Po i lëm hetimet për instancat përkatëse dhe po ju bëj një pyetje të fundit sepse koha fluturoi shpejt. Askad. Është një risi në mjekësinë shqiptare, sikurse mjekësia estetike është risi. Edhe ju bët eventin e dytë të Askadit në Shqipëri me pjesëmarrje ndërkombëtare me emra mjaft të njohur në fushën e mjekësisë estetike. Pse lindi Askad, edhe pse vazhdon që të jetë, edhe do e ketë jetën e gjatë, gjykoj. Duke qenë se mjekësia estetike në gjithë botën ka një zhvillim shumë të madh, çdo si çdo shoqat, si dermatologjia dhe venerologjia ka shoqat në saj, lindi është e nevojshme që të ketë përfaqësimin e saj dhe mjekësia estetike, siç është në çdo vend të botës, çdo lloj shoqate, dhe natyrisht bashkëpunimet mes shoqatave dhe shkëmbimin e eksperiencave, por dhe ata na sillin ekspertizën e tyre sepse kanë më shumë vite, kanë më shumë eksperiencë, por dhe studime, dhe ne kishim fatin të kishim ikonat e dermatologjisë dhe venerologjisë si profesor Torello Loti, i cili ka mbi 1500 publikime, ai ka themeluar shoqatën e parë të dermatovenerologjisë europiane, ka themeluar ngritjen e revistës europiane, është profesor nderi në 6 universitete, zëvendës rektor në Universitetin e Romës, Guglielmo Marconi, pra është një kokë, profesor Marini, është një guru i lazerit, pra si dhe gjithë spikerat e tjerë të cilët janë trajnues internacional në eventet më të rëndësishme si IMCAS, që është Kongresi Botror i Mjekësisë Estetike, apo FICC, apo Kongresi Europian, pra janë trajnues. Dhe ne kishim fatin që të kishin pranishëm të sillin ekspertizën e tyre, qoftë për të ngritur nivelin shkencor të mjekëve shqiptar, por ama në një farë mënyrë edhe ndërgjegjësimin e njerëzve që të dinë që këto lloj procedurash duhen bërë te mjekët profesionistë për shëndetin e tyre në radhë të parë dhe për bukurinë. Dhe pa diskutim, mendoj që ne jemi në rrugën e dur, pasi profesorët që u larguan ikën me mbresat më të mira dhe morëm një vlerësim shumë të lartë për nivelin shkencor të cilët pan aty, por dhe natyrisht me vizitat që bën në Tiranën tonë, apo dhe eventet sociale që ne u bëm disa surpriza shumë të bukura, apo dhe me historinë e dermatologjisë shqiptare të cilët ne prezantuam dhe vlerësuam kontributin e gjithë mjekëve dermatolog në historinë e dermatologjisë shqiptare. Uroj suksese. Faleminderit shumë kolege. Punë të mbar. Dhe kënaqësi që u kisha të ftuar në studio. Ndërkohë ju lutem doktoresha të na shkruani edhe 3 këshilla apo recetën tuaj të bukurisë do ta quaj në këtë rast. Besoj për elementin estetik do na këshilloni pacientët apo shikuesit. Unë kam të alteruar shëndetin dhe bukurinë. Okej, atëherë ju ftojmë që të na shkruani në recetë. Faleminderit e ftuar në pjesën e parë të shëndetësi. Ishte doktoresh Brunilda Bardhi, mjeke dermatovenerologe dhe njëkohësisht presidentja e Askad, Shoqatës Shqiptare të Estetikës dhe Kozmetologjisë Shqiptare, një ndërprerje e shkurtër për të vijuar me pjesën e dytë të shëndetësi.